Pi frikës këta se po të hupin ty, ki pas ki nis pak të pas pëlqim Benitin, edhe aty ju ka dalë, do më thonë, rrena në shesh. Nesër dalni edhe shefni. Do, veç pak. Okej, analizën Pëlqim jepe. për Benitën. Po, joj, mos u ktheni prapë te një sen. Jo, kam u kthy tena në finale me No, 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 no. Tena në finale. Pëlqim për Benitën, Loje unë? me mu, mos nin kush. Pëlqim për Benitën, Komento lojën e tij, lojën e tij. mos. Ti do më shti mu Që aty, që aty ju ka dal rrena, te pëlqimi Benitës keni pas ju frikë se pe hupni Klodin. Unë e frikë që mos Klodin. Yes. Ju dal rrena, pri frikës, Kush fash? Po, zot një. Kush fash unë pëlqim për Benitën, o ti. Jo, unë jam i sigurt, jo, unë i sigurt. Unë e dal nesër publikisht, qose nuk ka qashtu, unë e dal për Big Brother. Valla ki me dalë. Okej. O një klip as një sens kemi mujt me nxjerr çashtu, ç'është flitë. Hajde! Ane. Nesër unë publikisht dal për Big Brother. Që ky tuci. Që ky tuci nesër publikisht dal, qose nuk ka që kjo qashtu. Unë e dal nesër për Big Brother. Klodi, do ky, jo, Londrimi nuk e ka ditë se Klodi ka kallzu Veç Hygit. pak. Klodi ka kallzu Hygit, e ta maj, ka tjesë. Londrimi e ka ditë, pro Londrimi e ka që se ki ditur në kur të rrinë, që e ta? Unë të kom kallzu diçka. Unë të kom kallzu diçka se se Më të këta që kanë kajt, Eliona që kanë kajt, këtë macë. Krejt ajo që ka kajt. Publikun, Prej fillimit të në bëjë, po vjen keq, ky ka pas ma shumë kapacitet, a në unë me unë të zfolim me këta, ma, hajde. Dash me folë me unë vetë ku, hajde. Finale dhe për çmim. Edhe unë vllavi jam nuk mirna me një sen çka u kry, vazhdo. Unë tutna, unë Jo, tutna ja, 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 stutet. Unë tutna, Ti kiton, ti kiton për... Unë jam i njohur për shumë mesane për tot nuk jam. Ta kish me dije. Hajde. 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 Nesër të premten, bye bye. Kini mu qu, edhe me thonë, Ludo, I love you, na fal. Ju Ludo. Hajde. Tu të katrit. Që e vish për mani këse? Hajde më një të kalëtë shaka A do me pina i san? A mo ti që hajde dhe... Qa ka ndodhë me Klodin, a? Jo me krejt. Hajde me mu. Unë e tha tut ma pi limit? Niva, këtë ma Çka i blen të tash ti? Se në palidhje. Qa ka mo tutën për një njeri? S'ki pse mu trem, për Ai ka kërkujt. respektu në maksimum. Edhe më ka një mund ka thonë këshilla. Hajde çka ka ndodhë, hajde zemër, hajde. Arditi ka drejt me ngu se kam shok, hajde këtu. Hajde ta mo ma fell, hajde. Që se dush me ngu, hajde. Ta dhezë, ngoj, marr një shkreps. Ashhadu an la ilaha illallah. Të çka ka ndodhë. Që ka ndodhë?